Unë e kisha një pyetje prej një besimtari ku thoshte se kur fali namaz a bën me lon televizorin ndez. Për çka? Po thabetin ku të fale me këshyr ka pak televizorin se adin me hub kohën. Në atë aspektin me këshyr ndonjë natyra, kupton ose diçka u përkushtun televizor po jo namaz. Pse ai nuk e bante se ai nuk e don namazin. Ai domethënë ndoshta nuk e di mas pari që çka është përkushtimi. Prandaj ulemat kanë përmend libra për përkushtim në ibadete. Kur themi në ibadete, nuk kemi për qëllim veç namazin. Na po fokusohemi ndoshta te namazi, për arsye se është pesërditja dhe është kryesorja. Përndryshe edhe te agjërimi, pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thënë kush nuk e lë gënjeshtën dhe të punuarit me ta, s'ka nevojë Allahu azza xal me lan, domethënë me met njëri pa buke pa ujë, domethënë thjesht bakun thot, kur ai nuk e kalon një vepër që është haram jashtë. Pra, qëllimi i ibadeteve është më përkushtu shpirtresht edhe me lanë ndikim ata dhe mas. Allah ka thonë për kujdesuni e runi namazit dhe namazin e mesëm që ulemat kanë diskutu është për qëllim namazi i kindis apo i sabahut në bazë të atyre për llogaritjeve cili është namazi i parë dhe cili i fundit në 24 orësh. Gjithsesi kur kanë thonë për kujdesuni për namazin, domethënë për namazet, një prej komenteve të këtij ajeti është që përkujdesja është dy lloje, përkujdesja për namaz, mbrana namaz dhe përkujdesja pas namazit. Na më përkujdes për namaz